Shkolla nën vjeçare që Malmici u shem pas dëmtimeve që pësoi nga tërmeti i fund nëntorit. Ndërkohë, ka nisur procesi i rindërtimit dhe 936 nxënësit janë zhvendosur në ambientet e shkollës Maria Kaçulini. Shqetësimi të prindërve mbi ecurinë e procesit mësimor i është përgjigjur drejtuesi i këtij institucioni arsimor, Eduard Prenga, i cili thotë se mësimi do zhvillohet pas dite, ndërsa janë marrë të gjitha masat për mbrojtjen e shëndetit të nxënësve dhe mësuesve. Për këtë arsye, në klasa nuk do të ketë më shumë se 15 nxënës. Në këtë periudhë ku shkolla është në rindërtim, që ne shpresojmë të marrë sa më shpejt, ka fatet kohore për rindërtimin e shkollës që janë deri në fund të këtij viti kalendarik. Mësimi do zhvillohet në shkollën Maria Kaçulini, në turni i, po themi, i dytë pas dite. Po, janë marrë të gjitha masat, është bërë dezinfektimi i klasave, është bërë dezinfektimi i gjithë shkollës, janë bërë vjezimet e oborrit për hyrjen e nxënësve në shkollë, është hartuar edhe rregulloria e futjes së nxënësve në shkollë. Klasat janë ndarë në dy grupe, numri maksimal i nxënësve është 15 në një klasë. Duke pasur parasysh që numri i nxënësve nëpër klasa luhatet nga 25 deri në 30, pas parasysh që do ndahen në dy grupe, numri maksimal do jetë deri në 15 maksimumi. Në të gjithë territorin e Bashkisë Durrës janë 27 godina arsimore, shkolla, kopshte dhe çerdhe që po rindërtohen apo rikonstruktohen për shkak të dëmeve që shkaktoi tërmeti 26 nëntor 2019. Në përfundim të punimeve, pritet që në mjediset e reja të ulen afro 12.000 nxënës dhe 900 fëmijë në kopshte dhe çerdhe.